Qeveria vendos 5.000 lekë shpërblim për pensionistët në fund të vitit, paketa e solidaritetit sigurohet me gjithë efektet negative në buxhet nga rënja e fortë e euros. Gramoz Ruçi i përgjigjet akuzave të Bashës, parlamenti jo qerë dhe kriminalësh, opozita të kthehet në kuvend, mazhoranca nuk tërhiqet as nga ligji për teatrin. Dy seancat e jashtëzakonshme në Parlamentin e Kosovës, Haradinaj propozon ekipin e ri negociator me Serbinë, por opozita synon rezolut kundër korrigjimit të kufive. Agjentët e antidrogës në kryeqytet godasin rrjetin e trafikut, kapen në unazën e re 2.5 kg heroin në pranga 2 organizatorët e grupit, një tjetër në kërkim. Kuqezimët mobilizohen për sfidat e Ligës së Kombeve, Panuçi kërkon maksimumin nga futbollistët, por me Musha e Bala i thonë të besojë më shumë tek të vjetrit. Të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Qeveria do t'u japë të gjithë pensionistëve 5.000 lekë shpërblim në fund të vitit. Ministri i Financave Ahmetaj siguroi se të ardhurat në buxhet garantojnë paketën e solidaritetit, pavarësisht efekteve negative në buxhet për shkak të luhatjeve nga këmbimi valutor. Të gjithë pensionistët do të marrin 5.000 lekë shpërblim në fund të vitit. E quajtur ndryshe si paketa e solidaritetit, edhe këtë vit të ardhurat në buxhet duket se do të garantojnë këtë mbështetje për shtresat në nevojë. Lajmin e dha Ministri i Financave Arben Ahmetaj, i cili ishte në Komisionin e Ekonomisë për ndryshimin e buxhetit 2018. Rialokime brenda zërave të buxhetit, kryesisht për miratimin e një fondi në masën 3 miliard lekë për shpërblimin e pensionistëve, rreth 5.000 lekë të reja në fund të vitit për pensionistë, për të akorduar, miratimi një bonusi rreth 300 milion lekë për kategoritë në nevojë, pra që shkon gjithë paketa e solidaritetit 3.3 miliard. Duke folur për ndryshimet buxhetore, ministri u ndal edhe tek efektet e kursit të këmbimit, i cili e ka goditur jo pak buxhetin në 8 muaj. Por pavarësisht pasojave negative, sipas ministrit, parametrat e buxhetit, të ardhura dhe shpenzime nuk kanë ndryshuar. Buxheti ka pësuar një goditje vetëm në këtë korsi, pra për shkak të mblivlerësimit të lekut, buxheti ka pësuar një goditje për gati 5 miliard lekë vetëm në kuadrin kohor të 8 muajve. Të dhënën e gushtit e kemi akoma operative dhe sigurisht që do ta ajustojmë në mënyrë më të saktë kur të kemi shifrën finale nga dogana dhe nga tesari. Ndryshimet në buxhet me aktin normativ konsistojnë në një rishpërndarje të fondeve nga projektet më pak të avancuara tek ato që kanë patur performancë më të mirë. Një ditë pasi opozita bojkotoi kuvendin dhe lëshoi akuza të forta nga Shkodra, Gramoz Ruçi apeloi për bashkëpunim. Ai u shpreh se beson që ligjvënësit opozitar nuk do të shkojnë drejt djegjes së mandateve. Lidhur me teatrin, Ruçi tha se shqyrtimi i dekretit të presidentit nuk është shtyrë, por komisionet kanë kërkuar një javë kohë. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi u është përgjigjur akuzave të opozitës dhe kryedemokratit Lulzim Basha, që e quajti parlamentin një fole kriminalësh. Kuvendi nuk mund të konsiderohet fole kriminalësh, kush ka vlerësime të veçanta për individ të veçantë, ka organe përkatëse dhe ka legjislacion përkatës. Ruçi u ndal dhe tek marrëdhënia e opozitës me Kuvendin, ku jo pak herë është folur dhe për djegje mandatesh. Termi që djegi mandatet kanë qenë të diskutuara edhe në opozita dikurshe, kur ishe përfaqësues, por më rezulton që efektiviteti një opozite është lufta dhe përpjekjet brenda sistemit, jo jashtë sistemit. I pyetur mbi situatën e kriminalitetit, kryetari i Kuvendit theksoi se politizimi i kësaj teme nuk i shërben askujt dhe se krimi nuk ka ngjyra partijake. Më vjen keq që bëhet kaos politike dhe pikërisht lufta kundër krimit dhe kriminalitetit duhet të përbashkojë faktorët politikë dhe jo t'i ndaj ata që kush e lufton dhe kush e mbron krimin. Krimi nuk ka ngjyrë. Nëse e gjes që bëri dije opozita në Shkodër, të mos bësh në mënyrë të njëjtshme, po ta mirë të iniciativën opozita edhe i gjithë parlamenti shqiptar të shkon në Shkodër. Të gjithë deputetët me mua në krye. Në mbështetje të dëmtuarve dhe në rritjen e opinionit publik ndaj krimit dhe ndaj kriminalëve.
Si një ndër temat kryesore të debatit politik, ajo për teatrin, Ruçi theksoi se nuk ka pasur asnjë shtyrje nga ana e mazhorancës. Me kërkesë të komisioneve të parlamentit, u kërkua një javë kohë. Dhe kjo së shtyrje, përkundrazi përgjegjësish për të shqyrtuar me shumë vëmendje, me shumë interes, me shumë vlerësim, si sensibilitetet e publikut, ashtu dhe për studiuar dhe për të implementuar sugjerimet apo argumentimet që ka bërë institucioni i presidentit, ashtu si kurse ju keni dëgjuar që për këtë çështje ka impejim edhe nga Komisioni Evropian. Kryetari i Kuvendit bëri apel për më shumë bashkëpunim mes partive politike, të cilat duhet të fokusohen tek integrimi evropian i Shqipërisë dhe të lënë mënjan betejat politike. Por pavarësisht ftesës së mazhorancës për dialog, opozita duket e vendosur në betejën e saj kundër qeverisë. Kryedemokrati Lulzim Basha nisi nga Shkodra mobilizimin e strukturave në aksionin politik që synon largimin e kryeministrit Edi Rama. Paralelisht me aksionin e deputetëve kundër lidhjeve të pushtetit me krimin, lideri i opozitës Lulzim Basha ka nisur edhe mobilizimin e strukturave të Partisë Demokratike në këtë betejë. Pas mbledhjes së koalicionit opozitar, Basha është takuar edhe me kryesinë e partisë në Shkodër. Ajo që ka rëndësi është shkalla e mobilizimit me cilën ne si Parti Demokratike, nivelin e lagjeve, e bloqeve, e shtëpive, e të fshatrave, do mund t'i përgjigjemi thirrjes për një aksion radikal politik që do ketë synim largimin e këtij kryeministri dhe të kësaj qeverie. Që nga ky moment, që kur ndahemi për këtij takimi, puna duhet nisë derë me njerëzit. Sot rrugë tjetër përveç përballjes nuk ka. Por betejë më e rëndësishme opozitës janë zgjedhjet e Basha ka kërkuar nga strukturat të përgatiten edhe për këtë. Prandaj ka shumë rëndësi që procesi i organizimit brendshëm të evidentojë më të mirët brenda partisë, të evidentojë më të mirët në raport me zgjedhjet e ardhshme lokale dhe me gjasa zgjedhjet e ardhshme parlamentare që janë objektivi final politik i aksionit dhe i platformës që opozita do bëj publike në ditët dhe javët e ardhshme. Basha ka theksuar se lidhjet e qeverisë me krimin e pasiguria e qytetarëve për jetën janë arsyet kryesore që po e çojnë opozitën dhe qytetarët drejt përballjes si rruga e vetme e mbetur për ndryshimin e gjendjes. Data 6 shtator shënon dhe rifillimin e procesit të vetingut për gjyqtarët dhe prokurorët. Komisioni i pavarur i kualifikimit do të zhvillojë ditën e njëjtë seancën dëgjimore me prokurorin e apelit të Durrësit Bujar Hoti, ndërkohë që shkalla e dytë e vetingut, kolegji i apelimit ka hedhur shortin për shqyrtimin e rastit të kreut të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Trupa e kryesuar nga Ardian Hajdari do të shqyrtojë ankimin e operacionit ndërkombëtar të monitorimit ndaj Dedjes. Deri në fund të vitit pritet që procesi i vetingut të përfundojë për të gjithë listën prioritare të gjyqtarëve dhe prokurorëve për t'i hapur rrugë kështu ngritjes së institucioneve të reja si Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Kuvendi i Kosovës zhvilloi sot një seancë të jashtëzakonshme maraton për miratimin e ekipit negociator me Serbinë. Kryeministri Haradinaj propozoi Fatmir Limajn për të udhëhequr bisedimet, ndërkohë që opozita bojkotoi. Ajo kërkon votimin e një rezolute e cila synon të hedhë poshtë nismën e presidentit Thaçi për korrigjimin e kufive. 3 ditë përpara takimit të Brukselit mes presidentëve Thaçi dhe Vučić, Kuvendi i Kosovës u mblodh për zhvillimin e 2 seancave të jashtëzakonshme. E para u mbajt me kërkesë të kryeministrit për miratimin e delegacionit për dialogun me Serbinë. Shefi i qeverisë Ramush Haradinaj propozoi Fatmir Limajn si kryesues të delegacionit. Qeveria e Republikës Kosovës do të përfaqësohet me këtë ekip negociator. Fatmir Limaj kryesues, Enver Hoxha zëvendës kryesues, Bexhet Pacolli antar, Dardan Gashi antar, Mahir Yaxhillar antar, Avni Arifi antar. Po ashtu në këtë ekip rezervohen vendet për përfaqësuesit të opozitës, përfaqësues nga LDK, nga vetëvendosje, nga PSD, nga Alternativa dhe nga shoqëria civile. Por opozita bojkotoi seancën, qëndrim të cilin Haradinaj e quajti tërësisht të gabuar. Ndërkohë krerët e grupeve parlamentare të PDK, AAK dhe Nismës deklaruan se do të mbështesin ekipin negociator të propozuar nga kryeministri për të vijuar bisedimet me Serbinë.
Më herët jashtë ambienteve të kuvendit, kreu i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glau Kunjovca, e quajti seancën për grupin negociator një shfaqje të shëmtuar. Ndodhe një shfaqje shumë e tërpshme e një projekti politik që është përpjekja e presidentit Hashim Thaçi për me ja bashkangjit vetës një grup negociator me të cilin do të hapte çështjen e shkëmbimit dhe ndryshimit kufeve të Kosovës. Kjo tregon që Ramush Haradinaj nuk mund të del nga grushti i Thaçit e as nga xhepi i Kadri Veselit. Ndërsa ministri i jashtëm Bexhet Pacolli u shpreh i bindur se grupi negociator do të miratohet, ndërsa i bëri thirrje opozitës të marrë pjesë në votim. Fatpëllima është ai që e udhëheq grupin qeveritar për dialog. Ky grup atë ka ketë shef presidentin? Po tash varet si do të vepron pola serbe. Nëse pola serbe do të ketë shef dialogus presidentin e tyre, sigurisht ne duhet të avim presidentin tonë. Në mungesë të opozitës, shumica ka patur të vështirë të sigurojë votat për miratimin e ekipit negociator. Ndërkohë, opozita në Prishtinë kërkon që në seancën e dytë jashtëzakonshme të votojë rezolutën e cila kundërshton tezën e Thaçit për korrigjimin e kufive. Parlamenti në Kosovë është rimbledhur pak më parë në përpjekje për të miratuar ekipin e ri negociator me Serbinë. Kryeministri Ramush Haradinaj ka propozuar gjatë ditës që në krye të bisedimeve të jetë Fatmir Limaj, por opozita vijon të mos jetë në seancë duke vendosur në vështirësi mazhorancën në sigurimin e votave. Shumicës i duhen patjetër votat e listës serbe në mënyrë që të miratojë ekipin e ri negociator. Burime të ndryshme të qeverisë thonë se deputetët e kësaj force kanë ndryshuar qëndrim dhe nuk dihet se çfarë vendimi final do të marrin. Një refuzim i tyre do të sillte dështimin e seancës parlamentare. Në këtë moment ju po ndiqni pikërisht pamjet nga Parlamenti i Kosovës që vazhdon të jetë i mbledhur, por deputetët ende nuk janë ulur në vendet e tyre. E Brukseli nga ana tjetër nuk e përjashton korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn deklaron se shumë zgjidhje janë të mundshme, por apelon që të ruhet stabiliteti në Ballkan. Komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Evropian Johannes Hahn nuk e përjashtoi mundësinë e ndryshimit të kufive midis Kosovës dhe Serbisë. Duke folur për Radio Europa e Lirë, zyrtari i lartë i Brukselit u shpreh se shumë zgjidhje janë të mundshme. Palët po negociojnë ende. Le të themi disa ide janë shfaqur. Mendoj se një marrëveshje ligjërisht e obligueshme midis Serbisë dhe Kosovës duhet të përfshijë shumë element. Mendoj se të dyja palët janë tani të vetëdijshme, nuk do të thosha për shqetësimet ndërkombëtare, por për kufizimet dhe brenda tyre shumë zgjidhje janë të mundshme. Por komisioneri theksoi se çdo zgjidhje mosmarrveshjeve midis Kosovës dhe Serbisë duhet të garantojë stabilitet në rajon. Jam në favor të zgjidhjes së çdo konflikti dypalësh dhe çdo zgjidhje duhet kontribuojë në një stabilitet më të gjerë në rajon dhe jo të jetë në kosto e të tjerëve. Komisioneri i zgjerimit tha se do të ishte e dobishme që palët të arrijnë marrëveshjen deri në verën e vitit të ardhshëm. Nis shpërndarje e teksteve shkollore falas për arsimin fillor, ndërsa kryeministri Rama paralajmëron masa për mësuesit e nxënësit që përdorin celularin në klasë. Media greke publikon dokumentet sekrete mbi negociatat për çështjen e emrit të Maqedonisë. Ish kryeministri Gruevski pranoi propozimet, por refuzoi kompromisin. Korrupsion, rishfet, abuzim, shkelje e ligjit, vjedhje, padrejtësi, dhunë. Të gjitha mund t'i denoncosh në adresën theting@vizionplus.tv, si dhe numrin e telefonit 00355 69 70 79 999. Vizion Plus do të shqyrtoj çdo rast, jo thjesht për ta publikuar atë, por edhe për tretuar më shumë për shkeljet e raportuara. Dërgoni denoncimin tuaj me tekst, foto e video. Çdo dëshmi do të ketë përgjigje. Vizion Plus garanton privatësinë dhe anonimatin kur ai kërkohet. Dhe tingu nis nga ti. Agjentët e antidrogës finalizuan një operacion që rezultoi me kapjen e 2.5 kg heroin dhe me arrestimin e 2 trafikantëve. Droga e cila vinte nga Maqedonia u gjet në një mjet në zonën e Unazës së Re, ndërsa dyshohet se kishte destinacion tregun e kryeqytetit. Ky është momenti kur policia e Tiranës ndaloi 2 trafikantë heroine në rrugën Kujtim Laro, në Unazën e Re.
2.5 kg drogë që dyshohet se është trafikuar të hënën nga Maqedonia drejt Shqipërisë për tregun e kryeqytetit u bllokuan nga agentët. Po ashtu blut sekuestruan edhe disa armë, municione, si dhe sasi të vogla kokaine. Luan Çela, 44 vjeç, roje sigurie në një lokal nate në Unazën e Re, si dhe Romeo Ramadani, 32 vjeç, djali i një biznesmeni në kryeqytet, u arrestuan nga njësia e antidrogës dhe ajo operacionale e policisë së Tiranës. Të dy personat u kapën në një makinë pranë Unazës së Re. Mjeti i drejtoi nga Luan Çela, i njohur edhe me mbiemrin Kosova. Romeo Ramadani ishte në vendin e pasagerit. Pas kontrollit u gjetën 5 pako të mbështjella me natriban, brenda së cilës ishin 2.5 kg heroin. Po ashtu policia i gjeti edhe një armë gjahu, një shotgun, municione për këto armë si dhe dylbi. Gjatë ndërhyrjes në polici për të njëjtin operacion, u kap edhe një tjetër person me armë zjarri që e mbante pa leje. Ende nuk dihet nëse ai ka lidhje me grupin ose jo. Ndërkohë u shpall në kërkim një tjetër person 41 vjeçar që dyshohet se është pjesë e grupit. Policia tha se po heton për të zbardhur të gjithë linjën e trafikut nga Maqedonia drejt Shqipërisë. Sipas hetuesve, droga synonte të shpërndahej në zona të ndryshme të Tiranës. Për Luan Çelën ka pasur edhe më parë të dhëna për përfshirjen e tij në trafikimin e lëndëve narkotike. Ai rezulton të jetë dënuar për të njëjtën vepër penale edhe në Itali. Një restorant dasmash në Peshkopi është mbyllur nga autoriteti kombëtar i ushqimit pasi nuk plotësonte asnjë standard sigurie dhe kusht higjieno-sanitar. Në vim të kontrolleve që janë shtrirë në të gjithë vendin, në ambientit e lokalit, u konstatua prezencë e madhe e mykut dhe e lagështisë. Gjithashtu edhe mjetet e punës në kuzhinë, me të cilat përgatitej ushqimi, ishin totalisht amortizuara. Ndaj këtij subjekti u mor masë administrative gjob në vlerën 300.000 lekë, si dhe u bllokua menjëherë aktiviteti. Shkollat 9 vjeçare në Tiranë kanë bërë gati librat falas për arsimin fillor dhe po bëjnë shpërndarjen e tyre. Nga ana tjetër edhe tekstet e klasave më të larta po shiten në kancelari, ndërkohë që prindërit thonë se ato janë më të shtrenjta se një vit më parë. Këto janë librat të cilat nga kjo e hënë nisën të shpërndahen falas për nxënësit nga klasa e parë deri në klasë të 4. Ashtu si në të gjitha shkollat 9 vjeçare dhe në shkollën Hasan Tasin, librat janë gati. Mësuesit i kanë paketuar për secilin nxënës. Edhe pse në disa shkolla është njoftuar se shpërndarja nis pas datës 7 shtator, në kryeqytet sipas Ministrisë së Arsimit, të gjitha 9 vjeçaret janë gati për ndarjen e teksteve. Edhe në kancelarit pranë shkollave ka nisur shitja e teksteve për klasat e tjera. Të gjithë pohojnë se këtë vit librat janë më të shtrenjtë. Ato që ishin bënin diku te 60.000 ose 6.000 të reja. Bëjnë shumë më shumë se vitin e kaluar, përderisa nuk është dhe gjermanistja shkon diku te 15.000 të vjetra, kështu që janë shumë më shumë se vjet. Kam ardhur që në orën 10, prita rreth 1 orë, pastaj u largova sepse ishte shumë radhë. Tani sa erdha përsëri dhe i mora shumë shpejt. Çfarë mendon për dhënien e librave falas, paktën për klasat e para? Mendoj se është një nismë e mirë në fakt, por me rritjen e çmimeve për librat e tjerë me 40%, nuk mendoj se është një ndryshim shumë i madh. Megjithatë, këtë vit nuk pritet të ketë mungesa, thuajse të gjitha tekstet janë gati. Të paktën të vitit të tim që jam vit 3 mungon gjermanistja. Mungon vetëm frëngjishtja dhe marrim të njëjtën supozoj dali. Ndarja e librave thuajse 10 ditë para nisjes së vitit shkollor është bërë për të shmangur fluksin dhe radhët që ndodhin rëndom në ditët e fundit. Ndërkohë, kryeministri Rama ishte vetë në një familje këtu në Tiranë për të dhënë tekstet e reja. Ai foli edhe për mbajtjen e celularëve në orën e mësimit, duke thënë se kjo gjë nuk do të tolerohet më. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur të shkojë personalisht në një familje për të promovuar nismën e librave falas për fëmijët nga klasa e parë deri në klasën e 4. Të gjithë fëmijët që ndjekin arsimin fillor mund t'i marrin librat pa pagesë, por duhet i mirëmbajnë pasi do t'i dorëzojnë në fund të vitit shkollor. Librat ruhen me shumë dashuri dhe me shumë kujdes. Librat nuk zgraviten, nuk grisen, nuk prishen, nuk dëmtohen. Kryeministri ka paralajmëruar edhe një nisëm të re për ndalimin e celularëve në shkollë, një nisëm që aktualisht po zbatohet në Francë e Itali. Ne do bëjmë shumë të fortë, e kemi diskutuar, do jetë vështirë,
por da bëjmë që çdo celular që kapet do sekuestrohet dhe asistohet në pasi rrugë. Sipas Ramës, as nxënësit e as mësuesit nuk duhet përdorin telefona celular në klasë për të fokusuar plotësisht në mësimdhënie. 16 shkolla në qarkun e Fierit po shkojnë drejt mbylljes për shkak të mungesës së nxënësve. Numri i tyre është reduktuar ndjeshëm si pasojë e migracionit dhe autoritetet po mendojnë një skem të re për zgjidhjen e këtij problemi. Kur ka mbetur dhe pak ditë nga nisja e vitit të ri shkollor, 16 shkolla nënvjeçare në Fier dhe Roskovec rrezikojnë mbylljen pasi nuk kanë nxënës. Shkak është bërë numri i reduktuar i tyre për shkak të emigrimit. Yll Kabeci, drejtoreshe drejtorisë arsimore në Fier, tha se prej muajit maj Ministria e Arsimit ka nisur një studim për bashkimin e shkollave me numër të ulët nxënësish. Në Bashkinë e Roskovecit kemi në studim dhe në planifikim, por që ende nuk kemi marrë një konfirmim zyrtar përfundimtar 2 shkolla, të cilat janë shkolla me klasa kolektive, ku punon një mësues me disa nxënës, kurse në Bashkinë e Fierit kemi 14 shkolla të tjera, të cilat sigurisht janë të përhapura në gjithë territorin e Bashkisë së Fierit, kështu që jemi ende në përfundimin e studimit të këtyre shkollave drejt mbylljes. Arsyeja është ku kërkohet, arsyeja dhe qëllimi i mbylljes së këtyre shkollave është një arsimim shumë cilësor i fëmijëve, të cilët jetojnë në këto territore ku numri i nxënësve është shumë i vogël. Ku këta fëmijë i bashkangjiten klasës së tyre përkatëse dhe të marrin një mësimdhënie dhe mësimdhënie më efektive. Sipas Becit, emigracioni, por dhe lëvizja brenda vendit dhe familjeve janë arsyet kryesore që kanë reduktuar ndjeshëm numrin e nxënësve në këto zona. Çdo vit ka reduktim të numrit të nxënësve dhe arsyeja është emigrimi i fëmijëve, ku kemi bashkim familjar, babai është emigrant, nëna ka qenë këtu bashkë me fëmijët dhe bashkimet familjare bëjnë që të reduktohet dhe numri i nxënësve. Ndërkohë, rreth 7200 nxënës në Fier do të përfitojnë librat falas për vitin e ri shkollor. Parkimi i tretë nën toksor në Tiranë në sheshin Italia po shkon drejt fundit. Kryebashkiaku Velia i siguroi se hapësira sipërtij do të kthehet në pedonale e po ashtu bashkë me stadiumin kombëtar, gjithë zona do të jetë në funksion të qytetarëve. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia inspektoi punimet e parkimit nën toksor që po ndërtohet në sheshin Italia. Punimet po vijojnë paralelisht me ato të stadiumit Arena Kombëtare. Kjo hapësirë është parashikuar që të ketë një kapacitet prej 200 vendesh dhe do të shërbejë si parkim publik me pagesë. Është kantieri i stadiumit dhe Arenës Kombëtare, ku bashkia i është bashkangjitur grupit për të bërë parkingun më të ri në qytet, parkingu i sheshit Italia, i cili është parkingu i 4 në 4 vjet në toksor. Duhet filluar me parkingun e sheshit Skënderbej, parkingun e bulevardit Tri, parkingun tek Shtat Xhuxhat dhe parkingu i stadiumit. Është parashikuar që kjo hapësirë të vijë në ndihmë dhe aktiviteteve të ndryshme që do të zhvillohen në këtë zonë. Velia i theksoi se stadiumi i ri dhe ambientet ndihmëse rreth tij do të shërbejnë gjatë gjithë ditëve të javës qytetarëve të Tiranës. Është një parking i cili me rreth 200 vende sot do të i shërbej kryesisht funksioneve rreth stadiumit, i cili për herë të parë nuk do të jetë një stadium që do të përdoret një herë në 7 ditë, por do të përdoret 7 ditë javës 24 orë. Do thotë do të jetë dhe qendër argëtimi dhe qendër komerciale dhe qendër kulinare dhe një hapësirë publike dhe i gjithë sheshi. Mbas përfundimit parking kthehet në një shesh pedonal. Bashkë me vendet e parkimit të Arenës Kombëtare parashikohet që postet e qëndrimit për automjetet të arrijnë në 500. Policia e Vlorës arrestoi autorin e djegjes së automjetit mëngjesin e së hënës në prangat e uniformave blu përfundoi Shkëlqim Hoxha, 41 vjeç banues në qytetin bregdetar. Ngjarja ndodhi në orën 4 në lagje 24 maj, ku u përfshi nga flakët automjeti tip Toyota. Sipas policisë, Hoxha dyshohet ta ketë djegur makinën me qëllim, ndërsa nuk bëhen të ditura motivet, por policia dyshon se ngjarja mund të ketë ndodhur në shenjë hakmarrje për ndonjë konflikt që ai mund të ketë pasur me pronarin e mjetit. Makina që u përfshi nga flakët u shkrungua plotësisht. Çmimet e prodhimeve të stinës në Elbasan kanë pësuar rritje. Këtë fakt e konfirmojnë përveç qytetarëve edhe specialistët e detorisë së bujqësisë, por tregtarët ndërkohë ankohen për uljen e fuqisë blerëse. Banorët e Elbasanit përballen këtë fillim shtatori me rritje të çmimeve në tregje. Prodhimet bujqësore janë shtrenjtuar krahasuar me një vit më parë. Edhe aq të mira nuk janë, shumë të shtrenjtë. Po të shtrenjtë janë çmimet. Me rrogat që marrin, me pensionet që marrin janë shumë të shtrenjtë. Jo, vjet ka qenë më ulur. Çfarë vjet? Si vjet? Domati 1500 po janë ato me damar mrena, si merr dot.
Nga ana tjetër, tregtarët ankohen se ka rënë numri i blerësve. Ne 100 lekë për kile marrin. Shumica i jepen i jepen me shtrejtësi fare. Shumë të shtrejta i duken, me zor marrin. Me zor, ne nuk shesi fare. Edhe specialistët drejtorisë së bujqësisë në Elbasan e pranojnë këtë situatë. Klima jo shumë e përshtatshme sepse gjatë paraditeve ka qenë gjithmonë koha e hapur dhe mas ditëve ka qenë shi, goxha. Edhe ka qenë edhe pjesa e kalvëzimit në këtë pjesë. Ka pas edhe pak të rrjedhje të eksporteve, që zona të paktën qarku Elbasanit në shumicën e çon për në Lushnjë dhe pastaj vazhdon më tej eksporti. Domatja ka qenë në vjet 450 deri në 500 lekë të vjetra, flasim për cilësinë e parë. Kurse cilësia e dytë ka qenë 200 lekë të vjetra. Kurse si vjet ka arritur çmimi ke cilësia e parë arrin deri ke 140 lekë të reja. Instituti i Statistikave raportoi se në muajin korrik që shënon edhe kulmin e prodhimit bujqësor u konstatua një rritje e çmimeve të frutaperimeve. Rreshtet intensive të shiut dhe bllokimi i kanalizimeve sollën 3 përmbytje radhazi në pazarin e vjetër të Korçës. Pas konstatimit të këtij problemi, Bashkia e Qytetit Juglindor po bën gati dhe një plan ndërhyrje. Pas 3 përmbytjeve të pazarit të vjetër të Korçës, Bashkia nuk ka ende një plan për zgjidhjen e problemit, por ndërkohë ka gjetur shkaqet e tij. Nënkryetari Thanas Tona sqaroi se vërshimi i ujit erdhi nga intensiteti i lartë i rreshqeve dhe mos funksionimi i kanalizimit kryesor të ujrave të bardha dhe të zeza në periferi të pazarit. Pengesa që mund të ketë patur në këto kanale në vende ku janë zënësuar qemeri me tubacione, betoni, po hapen tash në mënyrë që këto qemeret shikohen, të rregullohen, në mënyrë që ujrat që vijnë nga tëra masiv sipër të shkojnë ande dhe të mos na futen në brendësi të pazarit. Njëkohësisht ne kemi ndërhyrë edhe në pjesën sipër që 2 prenjë sillin goxha ujë tek hoteli i Pacili dhe aty futeshin në kanal. Dhe ky kanal pastaj kalonte dhe sillte mbushje mbi ngarkesë të përsjelljes së tubacioneve ekzistuese. Edhe aty bëm ndërhyrje që ato ujra i kalojnë drenicë, me një kanal të madh. Pazari i Korçës, ansambël kulturor i kategorisë së parë, ka në përbërje 140 dyqane dhe 5 hane. Ai është një nga më të vizituarit në qytetin më të madh në juglindje të vendit. Vetëm vitin e fundit nga qeveria shqiptare dhe Fondi Amerikan i Zhvillimit për kthimin e identitet është bërë një investim prej $5 milion. Një vrasje ka ndodhur brenda ambienteve të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Një person u qëllua nga një kolegu i tij me armë zjarri dhe ndëroi jetën në spital. Motivet mbeten ende të paqarta, por mediat kosovare raportojnë se viktima Isa Sejdiu, 40 vjeç, ka qenë shefi i kuzhinës në këtë institucion dhe ishte nga qyteti i Vushtrrisë. Vrasësi është punëtor i sigurimit në Agjencinë e Inteligjencës. Zëvendës kryeprokurori i Prishtinës Ibrahim Berisha konfirmoi se ai është Valon i Bërdemaj dhe është arrestuar menjëherë nga policia. Media greke publikoi dokumente sekrete të ambasadës amerikane në Shkup që hedhin dritë mbi qëndrimin e qeverisë maqedonase për çështjen e emrit 10 vjet më parë. Ato tregojnë se Nikola Gruevski e kishte pranuar termin Republika e Maqedonisë së Veriut, por nga ana tjetër e refuzoi deri në fund kompromisin me Greqinë. Vetëm 3 javë para referendumit të 30 shtatorit në Maqedoni, mediat greke kanë nxjerrë në dritë disa dokumente të klasifikuara të ambasadës amerikane në Shkup, të publikuara nga WikiLeaks. Ato tregojnë se qeveria e Maqedonisë në vitin 2008 ka qenë e gatshme të pranonte emrin Republika e Maqedonisë Veriore apo Republika e Maqedonisë së Veriut, përfshirë njohjen në gjuhës maqedonase dhe kombin. Dokumenti klasifikuar i titulluar Për çfarë ka nevojë maqedonasit që ta zgjidhin çështjen e emrit, mban datën 29 korrik 2008. Ambasadori atëhershme Gjiljan Milovanovic shprehte konkluzionet e saj pas takimit me presidentin e asaj kohe, Branko Crvenkovski dhe kryeministrin Nikola Gruevski, duke thënë se kushtet janë të pranueshme për Maqedoninë, përfshirë dhe 2 emrat e propozuar. Por kryeministri Zoran Zaev deklaroi se ka qenë në dieni për komunikimet dhe kjo është një arsye më shumë për të mos bojkotuar referendumin. I kam pasur bisedat që tani ka prokuroria speciale publike, shumë qeveri janë përpjekur, edhe qeveria e mëparshme është përpjekur të gjejë zgjidhje. Një pjesë e tyre për emrin dhe përdorimin e tij të përgjithshëm, siç njihet erga omnes, ishte pranuar edhe për Maqedonia e Veriut, edhe për Maqedonia e Epërme. Më vjen mirë që na u konfirmua tërësisht identiteti ynë, gjuha maqedonase që ishte synimi i ekipit negociues. Unë besoj se këto dëshmi që dalin në opinion na dhe një arsye që të qëndrojmë të gjithë së bashku të sigurojmë një të ardhme më të mirë për Maqedoninë. Por ish kryeministri Nikola Gruevski e quan shpifje dokumentin. Këto janë tentime të pasuksesshme të pushtetit dhe sigurisht do të ketë edhe shumë të tjera.
ata tani janë në fushat, do të dëgjojmë marrëzira të lloj-llojshme. Është e qartë se përse jam në gjykat dhe përse më bëhet kjo përndjekje politike. Të kisha arritur marrëveshje me grekët, tani do të këndohej këngë tjetër. Pas publikimit të dokumentit, ka reaguar dhe Ministria e Jashtme greke, e cila bëri të ditur se Gruevski nuk donte asnjë zgjidhje për emrin, por ai tallej me ndërkombëtarët. E mbyllim me sportin, ku qezinjt mobilizohen për të qenë gati për 2 sfidat ndaj Izraelit dhe Skocisë. Tekniku italian kërkon angazhim maksimal nga futbollistët, por 2 nga legionarët me Mushaj dhe Balaj i kujtojnë Panuçit se më shumë se aktivizimi i të rinjve në skuadër duhet i bësojë përvojës. Kombëtarja shqiptare e futbollit ka zhvilluar stërvitin e parë në prag të 2 sfidave të Ligës Kombeve kundër Izraelit dhe Skocisë. Stërvitja e Panuçit nën urdhrat e të cilit kanë qenë 25 futbollistë u karakterizua nga ushtrime atletike. E vetmja mungesë ishte El Seid Hyssa, i cili mbriti dje në mbrëmje. Sigurisht vëmendja më e madhe e italianit në këto momente është forma fizike e lojtarëve. Numri 1 i pankimit shqiptare u ka bërë të qartë futbollistëve se këto janë 2 ndeshje shumë të rëndësishme dhe secili duhet të jap maksimumin. Besoj se nuk duhet të shkojë se mosha në radhë të parë. Duhet të shikojnë kualitetet dhe forma në moment. Pastaj ka kohë për djem të rinj, ka kohë. Tash kemi ndeshje shumë e vështirë, nuk do jetë si ajo ndeshje në Izrael. Do jetë me vështirë, se ata do lozin besojmë më shumë në mbrojtje dhe ne duhet të kërkojmë të lozim më shumë në sulm. Ekipi është mirë, kemi vazhdu stërvitjen. Jemi grup që njohim mirë lojën e njëri tjetrit, pasi kemi pas shumë ndeshje edhe përpara që kemi luajtur bashkë dhe them që jemi gati për këto 2 ndeshje. Ekipi kombëtar ka bërë lojë të mira përpara dhe nuk duhet ta gjykojmë ekipin kombëtar në bazë aty në 2 ndeshje miqësore që kishim. Është momenti që ndoshta të shohim fytyrën e vërtetë e ekipit kombëtar. Në stërvitjen e parë, e cila u karakterizua nga vrapime të lehta, shtensionime muskujsh dhe kërcime, tekniku kërkoi të përgatisë skuadrën edhe në lojën në kuadrat, por edhe në goditjet standarde. Prapavia me të gjitha gjasa do t'i besohet 4 lojtarëve më me eksperiencë si Mavre, Gjimshiti dhe Agolli e Hysa nga krahët, të cilët pritet të bllokojnë sulmet e kundërshtarëve. Këta lojtarë pritet të kenë shumë punë pasi si Izraeli ashtu dhe Skocia njihen për lojën në ajër, një pikë shumë e fortë e këtyre kombëtarëve. Në tensionin e dështimit miqësore, por edhe një presionit të mundshëm nga ana e drejtuesve të federatës për të sjellë rezultate pozitive, tekniku Panuçi duket se ka vendosur edhe rregulla të reja në skuadër. Tashmë të paktën edhe nga stërvitja e parë, batutat e lojtarëve ja kishin lënë vendin seriozitetit Panuçit, i cili të njëjtin gjë kërkon edhe nga futbollistët dhe përqendrimin vetëm tek puna. Qeveria vendos 5.000 lekë shpërblim për pensionistët në fund të vitit. Paketa e solidaritetit sigurohet me gjithë efektet negative në buxhet nga rënja e fortë e euros. Gramoz Ruçi i përgjigjet akuzave të Bashës, parlamenti nuk është qertë dhe kriminalësh, opozita të kthehet në kuvend, majoranca nuk tërhiqet as nga ligji për teatrin. 2 seanca të jashtëzakonshme në parlamentin e Kosovës. Haradinaj propozon ekipin e ri negociator me Serbinë. Opozita synon rezolut kundër korrigjimit të kufive. Agjentët e antidrogës në kryeqytet godasin rrjetin e trafikut, kapen në unazën e re 2.5 kg heroin në pranga 2 organizatorët e grupit, një tjetër në kërkim. Kuqezinjt mobilizohen për sfidat e Ligës së Kombeve. Panuçi kërkon maksimumin nga futbollistët, por me Mushaj e Balaj i thonë të besoj më shumë tek të vjetrit. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu me lajmet bashkë me Ruta Kofshi.